Ministria e punëve të jashtme dhe Ministria e punës dhe politikës sociale janë ndër ministrite vetme që nuk kanë version të webfaqes së tyre në gjuhën shqipe, edhe përkundër detyrimit ligjor me ligjën për përdorimin e gjuhave. Webfaqet e institucioneve nga neni 1 i këtij ligji dhe përmbajtja e webfaqeve krahas gjuhës maqedonase dhe alfabetit të saj detyrimisht publikohen edhe në gjuhë të ndryshme, nga gjuha maqedonase të cilën e flasin së paku 20% e qytetarëve në Republikën e Maqedonisë dhe alfabetin e saj. Ministria e sapo zgjedhur në Dikasterin e Punës dhe Politikës Sociale Jagoda Shahpaska premton se do të përpiqet që ta zbatojë ligjin. Unë si ministre e cila tani 4 ditë është në Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale dhe si një nga deputetët që ka marrë pjesë në sjelljen e ligjit për përdorimin e gjuhëve, kuptohet se do të angazhohem që të respektohen të gjitha dispozita që janë në këtë ligj. E ndërkohë nga Ministria e Punëve të Jashtme, me të cilën tani udhëheqën Ministri Bujar Osmani, thonë se janë në procedure si për të implementuar ligjin për përdorimin e gjuhave. Procedura për vendosjen e versionit shqip në webfaqen e Ministrisë së Punëve të Jashtme ka filluar dhe presim që së shpejti të realizohet. Ndërsa disa ministri, si çështja e transportit dhe ligjeve, edhe pse ka webfaqe dhe në gjuhën shqipe, nuk ka përmbajtje. Janë të postuara vetëm foto të ministrit në përngjarje dhe takime të ndryshme, por pa tekst sqarues, ndërsa në faqen në gjuhën maqedonase janë të gjitha me shkrime. E njëjta situatë është edhe me Ministrinë e Drejtësisë dhe me disa ministri të tjera. Ministria Mila Carovska gjatë kohës që ishte në Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale nuk ishte fare version në gjuhën shqipe, ndërsa tani në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës ekziston faqa edhe në shqip, sepse paraprakisht kjo ministri kishte ministër shqiptar. Nga ana tjetër, të gjitha ministrit që janë drejtuar nga ministra shqiptar, webfaqet e ministrive i kanë të updateuara edhe në të dyja gjuhët.